që hec, me gjuhën e trupit tënde dhe me shikimet që ti hedh, ti nuk je vajzë që s'ke pas kurrë lidhje. Këtë e vej dorën në zjarr, kështu që mos mashtro popullin shqiptar që ta njeh shumë mirë Surratin. Në qoftë se unë kam pas naj lidhje, le çohet personi që ka pas lidhje me mu dhe le të thotë e dashur. Se unë kam ardhur para krejt shqiptarisë edhe i kam thonë gjanat siç janë, a kuptove? Edhe me qenë dikush që ka pas lidhje me mu, mundet m'u çu dhe mundet me fol. Që këtu pas kam pas lidhje, nuk jam njëkohësisht të ndershme si ti. Jo, jo, këtë po e thu ti e dashur, këtë po e thu ti, këtë po e thu ti, se s'ka dalë nga goja ime, jo, unë e kallzoj vetën time, unë nuk muj me thonë që kam pas kur s'kam pas e dashur, në rregull. Dhe asnjë vajzë në qoftë se ka pas lidhje, nuk do thotë që nuk është e ndershme. More vesh, ti do me përcjellë rolin asaj vajze që unë nuk kam patur kurrë lidhje. Unë kam fol për vetën time, unë kam fol për vetën time, o Juela, kam fol për vetën time, unë s'kam thënë se çka do thot vajza tjera, që vajza tjera, unë kam fol për vetën time, edhe kur është një gjashtë unë e them se si është, shko moj vajzë, shko moj vajzë.